Top 10 gjërat më të shtrenjta në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Është gjithashtu fakt se disa kohë me sa duket disa gjëra të zakonshme dhe të parëndësishme janë aq të shtrenjta sa që bëhet e vështirë të besosh në vlerën e çmimit të tyre. Disa gjëra të zakonshme si puro, libër, shah, piano, stilolaps, or, etje. Kanë një vlerë dhe çmim të tillë që duket e pabesueshme. Këtu do të paraqesim listën e gjërave të tilla më të shtrenjta në botë, të cilat me sa duket, duken të zakonshme, por që vlejnë një çmim të pabesueshëm. Një pend, zogu i zhdukur huja. Çmimi, $10,000. Me gjithë se është fakt, por mund të jetë dhe pabesueshme për një njeri të thjesht që një pend mund të jetë aq e shtrenjtë sa çmimi i saj shkon deri në $10,000. Penda është një gjë aq e pavlerë sa që përdoret si sinonim për një gjë të parëndësishme. Një fakt befasues është se ekziston një pend në këtë botë që konsiderohet si pupla më e shtrenjtë në botë. Kjo pend më e shtrenjtë në botë gjendet në Zelandën e Re. Vlera e saj qëndron në atë se është ripërtypës i një zogu të zhdukur huja. Ajo doli me një çmim për gati $10,000 në një ankand në Zelandën e Re. 2 puro, gurka black dragon. Çmimi, $1,150 copa. Purov është një rotull cilindrik me gjethe duhani të pjekur, për pirjen e duhanin. Purot mbahen në sënduh. Çmimi i saj minimal në treg mund të jetë më pak se $1. Ndërsa kërkojmë puron më të shtrenjtë në botë, zbulojmë se ishte puroja gurka black dragon. Çmimi për këtë puro më të shtrenjtë ishte $1,150 për copë. Kjo puro hondurase është më e shtrenjta e cila u prezantua në vitin 2006. Këto puro honduranase mbërin në pragun tuaj në një gjoks të ndërtuar nga kocka deveje. Fatkeqësisht, është keq të informojmë dashamirësit e purove se vetëm 5 ark janë prodhuar ndonjëherë nga kjo puro më e shtrenjtë në botë. 3 dhoma e hotelit, Royal Penthouse Suite, Hotel President Ilson në Gjenevë. Çmimi, $65,000 për një natë. Ndërsa hedhim një vështrim në botën e hoteleve, kuptojmë se qyteti amerikan Las Vegas është më i famshmi për hotelet dhe kapacitetin e tij të strehimit, ku mund të gjeni 10 hotelet më të mëdhej në botë. Qirat e hoteleve ndryshojnë sipas kategorisë së tyre të hyjeve. Ka 7 nivele të ndryshme të objekteve të ofruara nga hotelet dhe këto nivele emërtohen si hyje. Qiraja e hoteleve gjendet në një gamë të përgjithshme prej $20 për natë deri në $2,000 për natë. Këtu do të paraqesim dhomën e hotelit më të shtrenjtë në botë për nga qiraja e saj. Është Royal Penthouse Suite, Hotel President Ilson në Gjenevë. Në këtë hotel më të shtrenjtë në botë ka 10 dhoma me qira prej $65,000 se cila për një natë. 4 telefon, iPhone 5 nga Stuart Hughes. Çmimi, $15,300. Një telefon portativ që funksionon me anë të një sistemi radio celular quhet telefon celular. Është një instrument i zakonshëm që sot përdoret edhe nga fëmijët. Në përgjithësi, një telefon celular gjendet midis një gamë prej $20 deri në $2,000. Këtu do t'ju prezantojmë celularin më të shtrenjtë të historisë së njohur. Ky iPhone 5 nga Stuart Hughes, një argjendari me bazë në Liverpool, kishte ndërtuar më parë një iPhone 4 diamanti, platinum matzbok, air dhe gold iPad 2. Ky iPhone 5 me sipërfaqe ari dhe diamante, ka një çmim tregu $15,300. Thjesht mendoni për personin që mendon se ka probleme për të mbajtur gjurmët e telefonit tuaj në vende të mbushura me njerëz, pastaj çfarë mund të thuhet për personin që është pronari me fati kësaj vegle të vogël të kushtueshme. 5 piano, Heinzmann Crystal. Çmimi, $3,22,000. Piano është një instrument muzikor i thjesht me tela, që i ngjan një harpe të vendosur në një kornizë vertikale ose horizontale, e luajtur nga shtypja e tasteve që bëjnë që çekiçet të godasin telat dhe të prodhojnë dridhje të dëgjueshme. Një piano e thjesht mund të ketë një çmim minimal $15, por këtu është piano më e shtrenjtë në botë. Kjo piano Heinzmann Crystal ka një çmim $3,22,000. Kjo piano është prodhuar në Pekin të Kinës. Është blerë nga një palë private në Ankan, faktike, kom. 6 ordore, how të jo ajlerie nga qopardh. Top 10 gjërat me të shtrenjta në botë. Çmimi, $25,000,000.
një orë e vogël portative e veshur zakonisht e lidhur me kyçin e dorës quhet orë-dore. Nuk do të jetë as pak interesante të dini se një orë mund të ketë çmim deri në 25 milion dollar. Normalisht çmimi një ore të thjeshtë që tregon kohën fillon me një minimum prej 5 dollarëve, por këtu do të prezantojmë orën më të shtrenjtë në botë. Për të ulur habin në lidhje me çmimin e orës, ju bëjmë me dije se kjo orë, përkatësisht haute joajlerie e bërë nga chopart, është mbushur me diamantet më të çmuara që jep një rëmuj vezulluese. Nëse shikojmë përtej kësaj sipërfaqeje vezulluese, ajo nuk ka funksion tjetër veç se të tregoj kohën dhe ky objektiv mund të arrihet duke pasur një orë të thjeshtë me çmim 5 dollarëve. 7 televizor, Prestige HD Supreme Rose Edition. Çmimi 2-3 milion dollar. Një televizor i zakonshëm shtëpiak mund të ketë një çmim minimal 100 dollar. Por këtu do të prezantojmë televizionin më të shtrenjtë në botë. Ky televizor Prestige HD Supreme Rose Edition konsiderohet si televizioni më i shtrenjtë në botë. Çmimi i tij është çuditërisht 2-3 milion dollar. E veçanta e këtij televizori është se mbulohet nga një lëkurë aligatori e qepur me dorë. Përveç kësaj, ajo është mbushur me një sasi të jashtëzakonshme diamantesh. Këto veçori ndihmojnë që televizori të jetë më i shtrenjtë ndër të tjera. Kur po prodhoi, u mbajt në mendimin se ky televizion do t'u ofronte kënaqësi shikuesve të tij, qofshin të ndezur apo edhe të fikur. TikTok, pasuri të paluajtshme, Tokyo, Japoni. Çmimi, 1200 dollar për metër katror. Në pjesë të ndryshme të botës, shkalla e pasurive të paluajtshme të tokës ndryshon. Çmimi fillestar i tij fillon në qindarka për metër katror. Është e vështirë të besohet se në Tokyo, Japoni, çmimi i tokës për metër katror është 1200 dollar. Ky çmim i lartë i hapjes së syve është shkaktuar pasi Tokyo është qyteti më i dendur i populluar në botë. Të marrësh një tokë të re në Tokyo po bëhet e pamundur dita ditës. 10 vjet më parë Londra gëzonte këtë pozicion për të qenë qyteti më i shtrenjtë në botë për nga çmimi i tokës së saj, patundshmëria. Nëse shkojmë 20 vjet më parë, atëherë zbulojmë se Parisi ishte pretenduesi i mëparshëm për këtë pozicion. Tani në vitin 2022, të tre qytetet më të shtrenjta në botë janë qytetet japoneze. 9th Camera, Daguerre dhe Suse Frere. Çmimi, 775.000 dollar. Kamera përdoret zakonisht për marrjen e fotove. Në treg, çmimi i tij fillon nga 30 dollar. Do të ishte e këndshme t'ju njoftojmë se ekziston një aparat fotografik i tillë me çmim 775.000 dollar. Kjo aparat fotografik Suse Freres Daguerreotype konsiderohet si kamera më e shtrenjtë në botë deri më tani. Kjo kamerë më e shtrenjtë e tipit Daguerreo është prodhuar në vitin 1839. Konsiderohet të jetë kamera më e vjetër e prodhuar komercialisht në botë. Ajo kishte një histori të gjatë në vetvete në botën e shotingut që rriti vlerën dhe çmimin e saj që u shit në një ankan në një parti private në 2007. 10 set shahu, Charles Hollander. Price, 600.000. Shahu konsiderohet të jetë mbreti i lojërave dhe i lojës së mbretërve. Ajo luhet në një tabel shahu me 64 figura mbi të. Kompleti i tij përbëhet nga 32 pjesë, përkatësisht mbretër, mbretëresha, peshkop, gur dhe pengje. Çmimi i tij fillon nga 5 dollar. Do të ishte e vështirë të besoj se një gjë kaq e parëndësishme mund të jetë kaq e shtrenjtë. Seti më i shtrenjtë i shahut kushton 600.000 dollar, faktike.com. Ky shah luksos më i shtrenjtë është prodhuar nga Charles Hollander. Në përgatitjen e këtij kompleti janë përdorur 320 karat diamante të bardhë dhe të zi, po pretendohet se shumë shpejt do të prezantohet në treg edhe një set tjetër shahu diamanti, Yel Royale, me çmim 9800 dollar. Në fakt do të konsiderohet thjesht një koncept derisa të prezantohet në treg si grupi më i shtrenjtë i shahut.